Më pinte cigare. Edhe një ditë më tha mua: "O nëne", tha, "unë harxhoj shumë lek", tha, "kur shkoj ke dyqani blej çamçakiz, blej patatina, kështu gjëra", tha. "Ma blej ti paketën, ku po shkoj? Me blej bukë", thash unë, "me blej domate." Tha, "Ma blej dhe mu paketën." "Po", thash, "mi le lekët aty ke lavatriçja", ti thash mu. "Lej aty për ditë", ti thash, "se ta blej unë edhe aty ta lej dhe paketën, ke lavatriçja ta lej paketën unë ty." "Mirë, nonë", tha, "faleminderit." Edhe hika unë. E bleu paketën e puna e lash aty. Aty me i kuti, futa 2200 lek. Karrela ishte paketa, Karrela e kishte emrin. Ajo bënte 2200 lek dhe unë i futa lekët aty. Edhe më shefa atë atje për veni im sekret. Edhe ditën tjetër, Paketën me çfarë bleve? Pa me dha djali pra i vuni ke lekët aty, djali, ke lavatriçe i vuni lekët, unë mora lekët e shkova bleva paketën, e ja vuna paketën të ke lavatriçe, kurse lekët e 2000 lek, 200 lekët e mia, unë i futa ke ajo kutia aty në i më qefa. Këtë punë e bora një vit me radhë. Për ditë, një vit me radhë, për ditë. E më qifsha 2200 lekëshin aty. Unë kisha qëllim tjetër për ato lekë. Por unë i vej aty dhe pas një viti, ai kërkoi, tha, "Unë jam një 3 ditë pushim, tash", tha, "nuk do shkoj në punë", tha, se ka ardhur një punonjës tjetër, tha, dhe unë do rri pushim një 3 ditë. "Shumë mirë", thash unë. "Ah, na", tha, "shpejt se do t'jap diçka", thash. E mora kutinën e hudha kështu, a, ba, a, në ato lekë të vogla, ato 2000 lekë të letra. "E, no", tha, "ku gjetë ti gjithë këto lekë", tha. "Po, numëroj çik", thash, "numëroj, numëroj, numëroj, po themi." "Po", tha, more i palosi, shu ty palos, ty palos, ty palos. Kur i numëroj, 1 400 000 lek bëshin ato, lekët. "E, non", tha. Tha, "ku i ku?" E unë një të marrë një 2000 lekshe, morë në çakmakun, e, paf, e dogja. Prrr. "E", tha, "pse pa djegmi?" Morë dhe një tjetër, tak, paf, e dogjën atë. "E, no", tha, "që bë kështu?" Morë dhe tretën, kak e dogjën atë. "O, no", tha, "ke gjujtë menqe?" "Jo", thash, "unë jo. Ti, për dit, ti i djeg 2200 lek, për dit, për dit, për dit, për dit, një vit, kaq ke djeg ti." "Si ka mundësi", tha, "no?" "Pa, një i numërova vetë", thash, "unë si numërova. Ti e pe", thash, "ke shku në kutin këtu", thash, "në sy të thash, une, shihen. Ti", thash. A e mori paketën, e bori që e davi për gjysë, e hudhi, "Se pi kur ma", tha, edhe e hoqi. Këtë mësim një dhash niprit, të dy nipave.